Bizneset e vogla dhe të mesme artizanale në Shqipëri do të marrin asistencë të veçantë për të zhvilluar më tej dhe për të bërë konkurrente edhe në rajone më gjerë. Organizata jo fitimprurëse italiane Fenimprese, e cila ka në fokus rritjen e bizneseve të vogla artizanale në fusha të ndryshme të ekonomisë, synon të zgjerohet në vendin tonë duke parë potenciale të mëdha tek kjo kategori. Të nisemi nga gjërat e vogla, ashtu si në Shqipëri, bizneset e vogla dhe të mesme janë baza e strukturës ekonomike të ekonomisë. Prandaj duhet bërë bashkë, duhet krijuar skuadra, duhet krijuar mekanizma virtuoze që të mund të shoqërojnë Shqipërinë drejt një rritjeje që është e detyrueshme për cilësitë që juve keni, sepse kjo nuk është çështje e lëndës të para. Pra, apo made in Albania, ju keni cilësi, ju keni aftësi, jeni të shkathat. Pra, këto gjëra duhen shfrytzuar sa më mirë. Të shkojmë drejt një rritjeje të shpejtë dhe të sjellim në Shqipëri ato që janë përvojat tona, ajo që është vullneti ynë për të ndihmuar çdo lloj aktiviteti. Pra, të fokusohemi tek ato që janë ato që janë burimet tuaja kryesore prodhuese, ato që janë aftësitë tuaja për të bërë biznes. Nga ana jonë do të keni në ratë parë miq, do të keni njerëz që do të lëvizin, që do të angazhohen për juve, për të bërë të mundur që çdo lloj aktiviteti të mund të zhvillohet. Unë jam besim plot për arsye se ajo që ne arrim të zbatojmë në Itali, mendoj që është edhe më lehtë këtu, për arsye se ju jetoni në një fazë tranzicioni. Ne e dim që Shqipëria njihet tashmë se është në rritje dhe në zhvillim, por është në një fazë ende tranzicioni. Pra ka një avantazh në këtë drejtim në krahasim me Italinë. Fenimprese është krijuar një dekadë më parë dhe ka qenë në krah të rritjes së bizneseve të vogla dhe të mesme në Itali, me 16 seli në rajone të ndryshme të vendit.